Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma po ndiqni edicionin informativ në portalin Presheva.com. Në vazhdim ju njohim me titujt kryesor. Kompanitë punëkryese vendese prolongojnë punimin në rrugët Rahovic-Bukuroz dhe Buhiq-Ilinc-Maxhere. Shqipëri Marifi, alternative për ndryshim do t'i fitoj zgjedhjet edhe në Bujanoc. Hapja pikës kufitare Lojan Miratoc në rendite edhe në kuvendin e Serbisë. Rrugët Rahovic, Bukuroc, Buhiq, Ilinc, Maxhere janë në implementimin e sipër, ka thënë kështu për intervistën për Presheva.com, Shqiprim Arifi. Problemi kryesor ka qenë proglonimi punëve nga kompanitë punëkryese që nuk ofrojnë as kualitet dhe nuk respektojnë afatet kohore. Sa i përket furnizimit me ujë të pijes, gjendja është dukshëm më e mirë, thot Shqiprim Arifi. Rrugët Rahovic-Bukuroc, Buhiq-Ilinc-Maxhere dhe ajo e Karposhit janë projekte kapitale të filluara para 2 vitesh me kostën e përgjithshme prej 2 milionë gjysmë euro, prej të cilave rruga e Karposhit ka përfunduar, ndërsa dy të tjerat janë në implementim e sipër. Ka thënë kështu në intervistën për Presheva.com kryetari i komunës Shqiprim Arifi. Problem kryesor gjatë këtij viti sipas kryetarit Arifi ka qenë prolongimi punëve për projektet në fjalë nga kompanitë punëkryese vendose, të cilët nuk po ofrojnë as cualitet dhe nuk respektojnë as afatet kohore. Tek rruga Bukuroc-Rahovic, kompania që po implementon projektin ka prolonguar punët ku një herit brenda kësaj kohe, është dashur të intervenojnë nga pushteti lokal për sanimin e parregullësive që ka bërë kompania punëkryese. Vlen përmendet se këto kompani të ndikuara nga partitë e vjetra politike bëjnë shantazhe që shkojnë në dëm qytetarëve, ka thënë ndër të tjera Arifi. Ndërsa për rrugën Buhiq-Ranatoc, mjetet janë siguruar për vitin 2020. Këto projekte janë të para pa më prapë, përveç Bukuroc-Rahovic, e cila ka mbetur, e cila është totale përfunduar, dhe cila si vjet është dashtë të realizohet, por kompanija në fjallë ka hezituar me realizu, edhe pse kemi pas parat të rezervuar për këtë projekt në bugjetin, dhe tash për vitin arshëm e kemi lone, kemi e kejse, për shofëm se s'ka gatishmëri nga kompanija në fjallë me realizu projektin e me përfundu. Edhe kjo bëhet me kalkulime politike, normal, këtu është ndërlidhet politika vjetër e më hershme, me kompanijet e vjetër të më hershme, edhe kombinojnë edhe koordinojnë këtë qasje. Sa për këtë Buhiq Ranatoc, në për vitin arshëm prapa pet kemi para pa mjetë, kemi në bugjet për 2020, por të shohim tash kompanija e realizon ajo. Por gjithsesi pasi i cekët këto dy projekte dhe unë shtova Karposhit, janë projekte kapitale të cilët janë më të shtrenjtët në historinë e komunës Preshevës dhe të cilët opozita, si PDSH-ja, si PVD-ja, ka qenë kundër nga starti me realizu këto projekte. Seriozisht, do të thonë në kompas debate të forta si me opozitën, por sidomos edhe me partnerin, ish partnerin koalicionar në drejtim të këtyre projekteve që më kanë kundërshtuar dhe aq tepër bile është kundërshtuar saqë edhe u prishën një koalicion i tërë për këto projekte. Për projektet kapitale infrastrukturore me theks veçan për rrugën në fjalë, partitë opozitare ishin kundër nga fillimi, duke shfaqë skepticizëm në implementimin e tyre. Se i përket furnizimit me ujë të pijes, tani gjendja është dukshëm më e mirë në dallim me vitet e kaluara, thot për Presheva.com Shqipëri Marifi. Gjatë këtij viti janë hapur 3 puse të reja për furnizim me ujë, ku edhe gjatë vitit 2020 do të vazhdojë pushteti lokal me realizimin e projekteve që do të përmirësojnë furnizimin me ujë të pijes dhe cilësinë e ujit. Ne kemi një përmirësim të dukshëm në furnizimin me ujë të pijshëm, sidomos në pjesën e qytetit të poshtëm, e cila është pinë nga pazari dhe rruga të ka centrale edhe Karpushit, e të poshtë, kemi një furnizim më të fuqishëm, krahasim me vitet 2015-2016, ku kemi pas një krizë të thellë. Pjesa e lartë e qytetit ende ka pasur probleme me ujë të pijshëm në këtë vit. Në këtë vit ne sa kemi mujtën të realizojmë, sa për këtë pjesës poshme, uji i pijshëm është më shumë, por shtypja nuk është ekzistent. Këtë problem e evitojmë me projektin i cili ka filluar vetëm të realizohet, gypi kryesor, prej nga burimet e tona në Zhenicë në drejtim të rezervuarit kronit të keq, si e ka emrin. Në momentin kur vendoset gypi i ri edhe heket azbesti, pasi që azbesti nuk është i përshtatshëm për me kriju një shtypje më të lartë, me gypin e ri, pastaj edhe shtypja pastaj në këtë pjesën e poshtme të qytetit edhe është në nivel si duhet.
Pjesa e lartë të qytetit pastaj është që mbaret nga burimet të cilët i kemi në në lartësi të qytetit tonë. Ato burime dunimin ditën të gjithë qytetarë se të gjithë janë shterë. Ne kemi pas 5 burime të cilët janë mbledhur me një burim dhe pas në një bunar dhe pastaj janë furnizuar qyteti, të gjitha brenda kohës vetëm janë shterë. Mungesa rreshje. Ne kemi pas në masa kundër, na si vjet vetëm kemi implementuar 3 shpime të bunarëve dhe vazhdojmë të shtojmë shpime të bunarëve edhe në vitin e ardhshëm për të mujtën me balancu. Jo vetëm që e kemi balancu, por kemi pasën shoqër Zotit që kemi pasën në burime të fuqishme, që e kemi shtu edhe ujë në pishëm. Dhe me thonën orari në pjesën e qytetit të lartë, është shtuar orari me ujë të pishëm. Nuk është hala 24 orë, 7 ditë njavë, por është shtuar një numër i madh, po duhet me hinë shifra saktash, se unë nuk kam informacione se po lëvizin gjërat. Por si të qoftë, domethënë është shtuar, e kështu që në këtë drejtim komplet komuna e Preshevës është të vërejtë se jemi të mundu fuqimisht me punu në këtë ditim edhe është punuar, po kjo nuk shifët shumë edhe nuk folët shumë edhe për këtë arsye edhe mbetet sikur se pa thënur edhe pa bërë, por në vërtet është duke punuar shumë. Alternativa për ndryshim do t'i fitoj zgjedhjet edhe në Bujanoc. Kryetari Alternativës për ndryshim, Shipri Marifi, beson tek qytetarët e komunës e Bujanocit se kësaj here nuk do t'i votojnë ata që për vitet të tëra nuk mundën të sigurojnë qytet të pastër me ujë të pijes dhe të tjera. Bujanocasit kësaj here nuk do t'i falin ata që po qeverisin me Stojanqe Arsiqin, tha Arifi. Alternativa për ndryshim do t'i fitoj zgjedhjet edhe në Bujanoc nga Partia Shqiptare. Ka deklaruar në studio në portalit Preshevakom në intervistën e fund vitit, kryetari komunës Preshevës, njëherit kryetari Alternativës për ndryshim, Shipri Marifi. Arifi beson tek qytetarët e komunës Bujanocit, se kësaj here nuk do t'i votojnë, ata që për vitet të tëra nuk mundën të sigurojnë qytet të pastër, ujt pijes dhe të tjera. Mendësia politike strukturave të APN-s në Bujanoc është ndryshe nga partitë e vjetra, të cilat gjatë kohës sa kanë qeverisur vendin, kanë dështuar. Bujanocasit, kësaj here, nuk do t'i falin, ata që po qeverisin me Stojanqe Arsiqin, ka thënë Arifi. Partitë shqiptare në Bujanoc realizuan planin aksional me partinë partnere që qeverisin komunën. Në pinga partitë shqiptare, në komunën e Bujanocit, alternativë për ndryshim, kena me fitu zgjedhjet. E kështu që kjo njëherë më shumë të në pastaj e bën edhe më të sakt, më të qartë fuqien e forcën të cilën e ka alternativa për ndryshim në gjithë luginën e Preshevës. Jeni të sigurt për rezultatin apo për nësë në Bujanoc? Po, pa qëtër. I shikoni, une nuk besoj që qytetarët e Bujanocit, shqiptarët të komunës e Bujanocit, nuk e besoj, pavarësirë se çka kanë votuar deri me tani, që të votojnë prap dikënd i cili e ka dëshmuar jo një vjet, jo 4 vjet, po mbi 10 vjet që nuk kanë ditën me një borllok prej qytetit e tyre. Ai, shakin edhe vitu mo, mi votu mo ata. Kur ai s'ka ditën që 10 vjet mu ta hekti një borllok, kur ai s'ka ditën ty që 10 vjet mu ta pruan ty ujin e pishëm, kur ai s'ka ditën që 10 vjet ty mu të punësu, ë, baza profesionale, se baza partiake kanë punësu. Kur ai s'ka ditën që to ti bëj, ose ata, pse mi votu? Tash është momenti, si kumë Preshev 2016, që alternativa për ndryshim është vetëmi alternativa aty. E shështë kushtë thotë se në alternativa për ndryshim, po ka dhe njësë që kanë qenë maherët aty aty, po dhe këtu ka pas njësë të cëtë kanë qenë maherët aja së të kë. Mërëndësi nuk është ku ki qenë, mërëndësi është ku je dhe qëfar mëndësi e ki. E tash në këtë kontekst, mëndësia e jonë është ndryshim nga ato dy partitët cëtë kemi në Bujanoc. Ato dy partit në Bujanoc, shë po pritë një pjotën në? Ata ka petë kanë i bo me Stojanqe Arsiq koalicion. Me një njeri cili është prej në viteve 90 një ullheqës i komunës dhe Bujanocit. Me një njeri cili është pasar si partijës Miloševićit. Na i në vetëme partijë cili kemi e thonë qartë. Na, me Stojanqe Arsiq, nuk bëjmë. Nuk bëjmë. E dukush që thotë, po që është qera partijë është fare ka atë sërbë. Hajde dhe, pilon në kejtë sërbët, po ju ku jeni? Ju me kanë e bëni, qështë e bëni ju? Këto dy partijët më duhet më diskvalifiku. Kjo është mesajë i këtën vëzgjedhjeve, që duhet më diskvalifiku të vjetërtit. Edhe ata dy të vjetërtit, aty janë më që 20 vjetë pushtet. Ju lutëm, më bedi pak më kolën më jo fanatik në qëndrimet. Pak më qetë më kolën dhe më pilar më shiku gjërët. Shak ka me votu une një PVD në Bujanoc.
A ka o mundësi mua më mallon një argument pse më votu ata? Shka kanë bërë këta një të mirë? Planin aksional të cilë ne dhe kanë dashmën e vesh, e kanë realizu në Bojanac? Kush e kanë realizu? Po jo Nagip, jo aj Shaipi. Po shka ka gali të dytë, si njoni si qetri. Shka njoni më shka qetrit, që ata janë. Shka kemi mi votu ata? Plan aksional kanë realizu në mitë disë Bojanacit. E ta shka ti thamon e këto njëzit? Këta meritojnë vota? Këta, kush është marrë si që në koalicion? Po njëherë Nagipi, njëherë Shaipi jo ku në koalicion. E shka kemi votu në këta? Kur ata me Milošević bojnë koalicion. Shka kemi votu. E këta, brlogën a kanë mujtë me eken? Jo. Ujnë a kanë mujtë me të apru? Jo. A kanë mujtë me regullu infrastrukturën që shdojtë? Jo. Këshën e bilacin. Këshën e bilacin. Bilacin është një bashkësi lokale me rëndësi si historike, por edhe me rëndësi të masijës e saj. Është një numër i madh qytetarëve të Bojanacit që jetojnë në bilaç. Shka kanë regullu be aty? Kush? Po janë Shaipi ka fajt, po mire, aj, po allaj u kumë vëllallaj s'ka bukur gjo. Që ta mi votua për ta? Une shanë nuk e marvesh, apo këtonë që s'po foli si kryetari një partije, po flasë një qytetari i thjesht. Qysh mu votua ta? Nuk votohen ata. Ta shkush votohet? Votohet alternativa për ndryshim. Për arsye sepse, pe shif një alternativa për ndryshim shë ato bo në Prishtinë. Mm-hmm. Kuvendi Serbis ka në rendite për diskutuar hapjen e kufirit me Macedoninë e Veriut, Lojan Miratos. Si pas marveshjes, kuvend kalim do të ketë lëvizje të kufizuar. Kuvendi Serbis ka sot në rendite për të diskutuar edhe hapjen e kufirit me Macedoninë e Veriut, atë Lojan Miratos. Kufiri Lojan Miratos në vilim do të shërbej si vend kalim lokal për nevojet e qytetarve të ati rajoni. Pas përpilimit të projektit dhe planit financiar, funksionaliteti ti pritet të zgjerohet. Si pas marveshjes, ky vend kalim do të ketë lëvizje të kufizuar gjatë sezonit veror nga ora 6 deri në orën 22, ndërsa gjatë dimrit nga ora 6 deri në orën 18. Shoqata për trashëgimi dhe krimtari kulturore e Luginës Preshevës me Selinë Preshev uron festat e fundvitit në Urim, thuhat. Gjithë njerëzimi paqëdashës, shqiptarve kudo në botë, studiusve shkencorë që dhanë kontributin e tyre shumë të madh në konferenca shkencore që nga viti 2010 në Preshev, të gjithë donatorve që mundësuan mbajtjen e konferencave shkencore dhe botimin e librave të shoqatës për trashëgimi, pjesëmarrësve të shumtë në konferenca shkencore dhe aktivitete të shoqatës, antarëve të shoqatës dhe aktivitete të shoqatës, antarëve të shoqatës dhe këshillit drejtues të kuvendit, si partizanëve të shoqatës me të vetmi në Urim. Shqiptarët duan drejtësi, barabarësi, liri, thuhet kështu në njoftimin e shoqatës për trashëgimi dhe krimtari letrare. Kalojmë në një informacion nga komuna Bujanocit. Policia ka arrestuar një person nga komuna e Bujanocit për shkak të dyshimit sa i në një dyqan të autopjesëve ka kryer grabitje dhe ka bërë të ditur Departamenti Policisë Vranjës. Si pas policisë, i dyshuari është nga fshati Trnoc. Policia ka arrestuar personin me inicialet E.S. i lindur në vitin 1981 nga komuna e Bujanocit, përshka dyshimi sa i në një dyqan të autopjesve ka kryer grabitje të 31 baterive, 4 gomave dhe 20.000 dinar, ka bërë ditur Departamenti Policisë Vranjës. Policia ka gjetur pjesë dërmuese gjësendeve të vjedhura dhe ja ka kthyer pronarit. Sipas informacioneve nga policia, i dyshuari është nga fshati Tornoc, ndërsa dyqanin që gjendet në qendër Bujanocit e ka grabitur 3 herë, herën e fundit më 7 dhjetor. Sipas urdhrit të zëvendës prokurorit Prokurorisë Themelore Publike në Vranjë, të dyshuarit u janë shqiptuar 48 orë mbajtje, pas së cilës ai do të paraqitet në prokurori në bazë të kallëzimit penal. Televizionistë të nderuar, ishin gjitha këto informacionet sa i përket këtij edicioni informativ të lajmeve. Për këto dhe informacione të tjera mund të klikoni në web faqen e portalit Preshevakom. Ne ju falenderojmë për momentin, bashkë natën e mirë.